Shqiptari u gjeti vdekur në qeli, mjekët zbulojnë shkakun. Kur kanë kaluar disa muaj nga vdekja e shqiptarit Bandiol Tusha në burgun e Kordialo në Greqi, mjekët ligjor kanë konfirmuar se vdekja e tij nuk erdhi nga helmimi siç u pretendua, por ai u vra ose u mbyt me astëk ose litar. Shqiptari po vuante dënimin në burgun Famkeq të Greqisë për veprën penale të trafikut të drogës. Por në muajin janar, kur ndodhi dhe ngjarja e rënd, Ministria e Drejtësisë në Greqi nuk e konfirmon faktin se shqiptari dënuar ka qenë përdorues droge, duke ngritur dyshime të mëdha për shkaqe dhe motivet e vdekjes së tij.